Edhe pse ishim ndër shtetet më të reja në bote njëkohësisht varfër, 25 vjetorin e mëvetësisë e festuam asokohe në mënyrë të denjë. Kështu rrëfen Nevila Nikaj, drejtuese Arkivit Qendror Shtetëror, institucion në të cilin Vizion Plus ka hyrë për të zbuluar që një ditë më parë mënyrën e kremtimeve të përvjetoreve të shtetit shqiptar. Në këtë dosje gjen edhe komitetin që u mor me organizimin e festimeve e që u përcaktua që në fund të vitit 1936. A i përbëj nga emrat të shquar si Parashqevi Qirjazi, Odise Paskali, apo Lasgush Poradeci. Kremtimi 25 vjetorit me gjithmon ka qënë dinjitos për një shtet, po themi të varfër, të ri, por naturisht edhe të varfër. Do të kremtoj edhe në kolonit e mërgimi, do të ftoheshin dhe ata të vinin këtu. Përveç konkurseve, ekspozitave, madje dhe një gare për një him të ri të flamurit, 25 vjetori i Pavarësisë në kohën e mbretit Zog, ishte periudha ku për erë të paru organizua edhe një konkurs ndërkombëtar për monumentin e Skënderbeut dhe ku kalendari festimeve ishte gati që më 13 mars të ati viti jubilar. Sheshi ishte projektuar asokohe së bashku me Lulishtën, ishte vënd e pjedestali, për të vënd shtatorja e Gjesh Kastrioti. Ka konkurs për edhe monumentet të tjera, sepse në qytetet të tjera ngrihen monumentet, ka konkurs për hymnin e flamurit, ka konkurs për dramën më të mirë, ka konkurs për në fushën e letërsisë, të pikturës. Bashk me këto protokole, ruhen edhe imazhet të ralla ku shfaqet Tirana e kohës, mbreti Zog, atdhetarët, por edhe festimet në qytete të ndryshme që nga Tropoja e deri në Vlorë.